Në 114 vjetorin e lindjes humanistes Nën Tereza, Dritoria e Përgjithshme e Arkivave në bashkëpunim me Institutin e Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Shkup, shfaqën ekspozitën Misionarja e Bamirësisë, një ekspozitë me materiale dokumentare dhe fotografike mbi veprimtarinë jetësore të Nobelistes, si edhe u shpalosën të dhëna me rëndësi arkivore rreth familjes Bojaxhiu. Gjithë jeta dhe vepra e Nën Terezës është një dëshmi e gëzimit që bëron nga dashuria ndaj madhështisë e dinjitetit çdo njeriu, ndaj vlerësimit të gjërave të vogla të bëra me dashuri. Jeta e saj është vërtet dëshmi e dinjitetit dhe privilegjit të shërbimit të përvuajtur ofruar të të varfër. Familjen e kishte nga Kosova dhe bekimin e morë nga Letnica, po ashtu nga Kosova, ndërsa e ëma dhe motra e saj jetonin në Tiranë, dhe varrat i kanë këtu. Dhe Nën Tereza u bë edhe me shtetësi shqiptare, që do të thotë se nuk janë të rastishme këto manifestime që ne e marrëm rrugtimin nga Shkupi, Prishtina deri në Tiranë. Aktiviteti u mbajt në kuadër të edicionit të 4 të manifestimit Drita e Gonxhes, aktivitet që nisi me 26 gusht dhe që do të zhvillohet deri në datën 5 shtator. Gjatë aktivitetit u promovua edhe numri i 3 i revistës Drita e Gonxhes.